Ramiz Busli nga Slivova dhe Shqipe Rexhepi nga Feriza janë në mesin e atyre që nuk janë përfshirë në skemën e përfitimit kapakuja në vlerë prej 130 eurove. Bile këta të dy javën e kaluar e kanë marrë nga një mesazh që janë pjesë e kësaj skeme, por që më vonë prapë përmes një mesazhi janë njoftuar se nuk janë përfitues. E sot gjatë ditës ata kanë pritur që të ushtrojnë ankesë me shpresë se pas shfrytëzimit të saj do të jenë pjesë e përfitimit të kësaj shume. Thonë se nuk kanë të ardhurat të së i plotësojnë kriteret. Na kemi aplikuar mesazhin ka parë kanë qenë pozitiv, më statuar ka dalë negativ, po shkau më as në raspetim, të da kemi orë me bërë në kesën. Qëfar gjendje jetë në tua, a i plëtson kriteret? Po i plëtson në besoj se s'kam të orë në kërka. Më ka orë mesazh dhe si sot, që je fituse, edhe të nejstrit më ka orë dhe në lemi njerë. Edhe sot ku marë jam lajmëru këto, më kanë thonë që vënësh me bërë një ankes, jam të pritë me bërë. Pas ankesës po besojnë se do të jenë pjesë e kësaj skeme, i bëjnë fajtore institucionet që ndaj tyre nuk po kanë konsiderat, shprehen se krahasuar me disa, i plotësojnë me mirë kushtet për të qenë përfitues. Doj më ndoj që, po, se shumica i kanë morë, pse pitallojnë gjinën, këta jenë për gjithë një sëjkë, më ndoj që jenë këto të ndoj këto të hulla. A shpeso që pas ankesës do të jesh në disë shumë? Pese që po. Valoj të ashtë të di, shumica i kanë morë ka për 3 muaj, 3 herë kanë marrë, do nuk kanë marrë asë një herë, tash nuk e di. Po shpreson që mas ankesës? Shpresoj që kena mi marrë mas ankesës, po tash ti. Në tash qeveria e vendosa për, tash se di. Në regull nuk ashtë, po nuk e di tash. Në këtë situatë me gjendjet e veshtirë sociale e pandeminë e theksuar, institucione nuk duhet të luajnë me ndjenjat e qytetarëve, ka se nevojat për përkroje materiale janë mësë të domosdoshme.